Ndërkohë, ke bërë edhe një status Edison për gjithë shqiptarët, të gjithë shqiptarët e cilët jetojnë në Kinë, për jo më pak si 6 muaj, ju lutem më kontaktoni privatisht për të marrë të dhënat tuaja dhe t'i vendos në database që po krijoj me shqiptarët në Kinë. Tani të pyes, nuk besoj se ka të bëjë me situatën e tërmetit, por është një status të cilin ti ke bërë për të marrë disa të dhëna të shqiptarëve të cilët jetojnë atje, ndoshta edhe për shkak të rrjeteve sociale, është pak e vështirë ndoshta për të kontaktuar edhe për të organizuar. Ke disa informacione paraprake, një lloj database-i tënd personal që ti ke arritur të krijosh, se sa shqiptar janë në Kinë dhe ndoshta në cilat zona janë të përqendruar, ku jetojnë shqiptarët? Po, është e vërtet. Në fakt, unë database-in e kisha menduar kohë më parë, por arrita ta konfirmoj vetëm para disa ditësh. Dhe duke se tërmeti ndodhi vetëm 2 ditë mbasi u nisa punën për krijimin e këtij database-i, sepse për fat të keq nuk kemi një database për të patur një shifër zyrtare sa shqiptar janë. Dhe për fat të keq institucioni zyrtar i cili duhet të ishte pikërisht përgjegjës për këtë çështë ambasada dhe që duhet të mbledhë database-in, nuk e ka bënë gjë të tillë. Por meqense unë kisha shumë vite në Kinë dhe 18 vjet dhe mendova se meqense nuk po merr askush një masë të tillë, po e bëj vetë në mënyrë personale. Dhe fillova të jap njoftimin për gjithë shqiptarët. Dhe duke se është mirë, ndoshta ka shqiptarë që ndodhen pikërisht në zonën e goditur nga tërmeti, apo në zonat ku përmbytet, janë disa zona pikërisht që kanë shumë shira në jug të Kinës, dhe është mirë që të kemi kontakte edhe me persona shqiptarë të cilët janë në vështirësi, qoftë ekonomike, qoftë edhe të ambienteve të ndryshme ku ndodhen. Dhe duke se është mirë për të patur sigurisht një shifër zyrtare se sa shqiptar, sa është komuniteti shqiptarëve në Kinë, një mënyrë kontakti me ta, numër telefoni, qytetet ku ndodhen apo edhe një email për të patur një njoftim në mënyrë zyrtare për raste festash apo raste fatkeqësisht apo për çfarë do lloj rasti tjetër. Dhe mendova se do ta bëj privatisht. Po e nisa dhe duke se në një farë mënyrë ka nisur mirë.